Të nderuar televizionistë, dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision, si në vazhdim të emisioneve të kaluara, do të vazhdojmë përsëri të flasim në lidhje me pyetjet e të krishterëve. Dhe normalisht ne bëjmë pyetje, këto janë pyetje të cilat ne të krishterët i bëjmë, janë pyetje që na dalin dhe këto patjetër kërkojnë përgjigjen e tyre. Një pyetje është sa e rrezikshme është shtyrja e pendimit për të korrigjuar. E para çfarë është pendim? Pendimi është të të vi keq për atë që ke bërë dhe të pendohesh dhe të korrigjohesh. Por nuk mjafton vetëm keqardhja dhe korrigjimi, duhet edhe rrëfimi i mëkatit, sepse mëkati është si një helm I cili hyn në botën tonë shpirtërore dhe dëmton jo vetëm shpirtin, por edhe trupin. Dhe ashtu kur dikush helmohet me diçka në trupin e ti duhet ta nxjerrë jashtë që të shpotojë nga helmi edhe neve që të shirojemi nga ndikimi I mëkatit duhet ta nxjerrim jashtë me anë të rrëfimit. Por djalli I cili është shkaku I mëkatit e shtyn mëkatin në jetën tonë, ai na përshpërit në vesh që mos shko sot të rrëfesh për mëkatet e tua, por nesër. Nesër na thot për pas nesër dhe kështu ai shtyn në ditët e jetës sonë. Por duke shtyr vendimin për të rrëfyer mëkatet tona, pra për të rrëfyer ato me pendim, është e rrezikshme për dy arsye. E para, me kalimin e kohës, veset shtrin rrënjë në psiqikën tonë, në shpirtin tonë dhe në trupin tonë. Dhe mëkati bëhet pastaj diçka natyrale, bëhet një pasion dhe është e vështirë. Të dashur më Krishtin e kemi thënë dhe në emisionet kaluar dhe është mirë dhe ta kujtojmë, mëkati fillon me mendimin dhe kjo një gjana saj farës së bimës, që është një fare vogël, por brenda saj ka një potencial të madhë, nga një fare vogël mund dalë një bime madhe, një pemë. Dhe çështja është shumë fillon dhe mëkati, me një mendim I cili duket I parancishëm, por në qofë se ne e lëmë që ai të kultivohet në psiqikën tonë, në shpirtin tonë, në gjithë qenien tonë, atëherë ai nga një mëkat I vogël, atëherë siç e tham, fillon edhe lëshon rrënjë dhe bëhet një bimë e madhe që shumë e vështirë pastaj për ta shkulur. Prandaj ne nuk duhet ta shtymë pendimin dhe rrëfimin e mëkatit, sepse rrezikojmë që të mbetemi deri në fund të jetës në mëkat. Së dyti, ne nuk e dimë se kur do të vi ora e vdekjes. Ajo është e panjohur për se cilin për nesh, dhe pa tjetër që mbas vdekjes vjen dhe gjykimi për mëkatet tona. Asnjë nga ne, I ri ose plak, nuk di do të rrojë nesër apo jo. Shikoni çfarë thot Siraku në urtësinë e tij. Kujto se nuk vonon të vi vdekja dhe se me hadin nuk e bër asnjë marrëveshje. Para se të vdesësh, bëj të mirën. Dhe nuk ka të mirë më të madhe që ne mund t'i bëjmë vetes në qofë se ne pendohemi dhe rrëfejmë mëkatet tona. Të dashur më Krishtin, neve duhet të kemi kujdes, duhet të jemi esëll. Pra ajo që dëgjuam më sipër, ne nuk kemi bën një kontratë me vdekjen. Shikoni përsëri çfarë thot Siraku. Mos vono të kthehesh tek Zoti dhe mos e shtyj pendimin nga dita në ditë. Sepse papritur do të vijë zemërimi I Zotit dhe në kohën e dënimit do të zhdukesh. Ne dimë që në qoftë se do largohemi nga kjo jetë pa pendim, pa rrëfim, mëkatet tona do mbeten të stampuara në shpirtin tonë dhe do paraqitemi si qenie mëkatare përpara Zotit që është I tërshenjtë. Kështu që Zoti që urren mëkatin do të na përjashtojë nga prania e Tij dhe me dënim mëkatit do dënohemi edhe ne që jemi të njësuar me mëkatin dhe nuk u ndam nga mëkati me anë të pendim rrëfimit. Prandaj të dashur më Krishtin, mos e shtyni vendimin për pendim dhe rrëfim. Në qoftë se ndërgjegjësoheni, ju vren ndërgjegja dhe e shikoni e kuptoni që keni rënë në mëkat, mos e shtyni pendimin dhe rrëfimin për një ditë tjetër. Por më njëherë shkoni, kontaktoni me atë rrëfyës dhe leni kohën e duhur për ta rrëfyer mëkatin. Vetë Zoti Jezu Krisht na paralajmëron, jini gati sepse bin njeriu do të vinë ato ku ju nuk e prisni. Prandaj mos e dëgjoni përshpërimat e djallit që thot nesër. Por sot është dita e shpëtimit. Pra sot merrni vendim për pendim edhe rrëfim të mëkateve, sepse vetëm në këtë mënyrë shlyhen mëkatet për ato që bëhen mbas pagëzimit. Kurse mëkatet, të cilat I kemi bërë para pagëzimit, shlyhen me misterin e pagëzimit.
Le të flasim për një tjetër pyetje që ne mund ta bëjmë. Si do të jenë në mbretërinë e Perëndis të drejtët? Si në çfarë gjendje do jenë ata? Apostull Pavli na thon në letrën drejtuar Korintasve, sy ato që syri nuk I pa dhe veshi si dëgjoi dhe në mendjen e njerëzit nuk hyn ato brigati Perëndia për ata që e duan. Këtu apostull Pavli I tha nga përvoja që ai pati kur kaloi në qiellin e tretë, pra Zoti I dha atij një mundësi të shikonte aq sa mundesh parajsën dhe kaloi në tre gjendjet e parajsës. Dhe ai dëgjoi gjëra që mendja e njeriu nuk mundi t'i konceptoj dhe nuk mund t'i shprej goja e njeriu, sepse Këtu flasim për një gjendje që është metafizike, përtej fizikes, dhe sado që ne do përpiqemi me gjuhën tonë të kufizuar, me mendimet tona të kufizuara, ne nuk mund t'i shprehim dot të mirat që ka përgatitur Perëndia për të drejtët, për besnikët, ose për ata që u penduan për mëkatet e tyre. Mbretëria e qiellit është një vend, por është dhe një gjendje, të cilën do ta përjetojnë të gjitha ata që do gjykohen më të drejtë nga Perëndia. Dhe është një gjendje e gëzimit, një gëzimit të përjetshëm dhe të pafundëm. Gjendje e pjesëmarrjes në lavdin hyjnore, e bashkimit me Perëndin. Sipas besimit dhe sipas veprave që ka bërë secili, është një gjendje komunikimi, dashurie midis njerëzve, ëngjëve, dhe është një gjendje ku shikoni çfarë thot apostulli Pavli në letrën e drejtuar Korintasve. Tani gjërat I shikojmë të turbullta, si në pasqyrë metalike, por atëherë do shikojmë Perëndin ball për ball. Pra, çfarë është mbretëria e Perëndisë? Të shikosh Perëndin. Fjala shikosh Perëndin nuk është thjesht vetëm ta soditësh Perëndin, por duke parë Perëndin do të transformohesh nga lavdia në lavdi si Perëndia. Pra, kemi atë që I themi në gjuhën teologjike theosis, pra hynizimin. Natyra njerëzore që do hyjë në mbretërinë e Perëndisë do transformohet në një transformim të përjetshëm, të pandalshëm nga lavdia e Perëndisë. Pra, në mbretërinë e Perëndisë gëzimi, lumturia, ndriçimi nuk është statik, është dinamik, ka një zhvillim progresiv, pra një ecje vazhdueshme drejt Zotit, por asnjëherë të mbaroj kjo ecje, sepse Zoti është I pafundshëm në hyjshmërinë e tij, ashtu dhe njeriu është I pafundshëm në njerëshmërinë e tij. Kështu që njeriu do eci drejt Zotit duke u transformuar nga lavdia në lavdi dhe kjo nuk do mbaroj. Prandaj mund të themi se kjo është dinamizmi që do ketë një shpirt njerëzor dhe një qenie njerëzore sepse do jetë jo vetëm me shpirt, por edhe me trup në mbretërinë e Zotit. Shikoni çfarë thot përsëri tek libri I zbulesës. Për të drejtët, për ata që do hyjnë në mbretërinë e Zotit, ata do të qëndrojnë para fronit Perëndis dhe do ta adhurojnë atë. Nuk do të kenë mori, nuk do të kenë më etje, nuk do të vuajnë më nga dielli, as nga ndonjë djegësirë. Perëndia do zhduk çdo lot prej syve tyre. Pra asnjë pikëllim, asnjë kujtim I hidhur I jetës së tanishme nuk do të kujtohen në mbretërinë e Perëndisë. Do të ruhen vetëm kujtimet të mira toksore. Ati njerëzit do ta njohin njëri tjetrin dhe do të kenë shoqëri të përjetshme. Do gëzohen në banesa qellore. Po ç'të themi tjetër për misterin e pashfaqur të mbretërisë së qiellit? Prandaj të dashur më Krishtin, ne duhet kemi mall për këtë gjendje që na pret, për këtë gjendje që na ka premtuar Zoti. Shikoni çfarë thot ungjillori Joan. Të dashurit e mi, tani jemi fëmijë të Perëndisë. Se çdo ndonjë të ardhmen akoma nuk është të shfaqur. E dim se kur Krishti të vijë në ardhin e dytë, do të bëhemi të ngjashëm me atë, sepse do ta shikojmë siç është realisht. Ai që e ka shpresën me besim te Perëndia përgatitet, e pastron veten nga mëkati, duke pasur si prototip pastërtin e ati pra të Krishtit. Prandaj të dashur më Krishtin, gjithë përpjekja jonë nuk është thjesht të kryojmë disa benefice në këtë jetë, por gjithë përpjekja jonë në Zotin është arim të hyjë në mbretërinë e Zotit, të jetojmë përjetësisht bashkë me Zotin, me shenjtorët dhe me ëngjit. Prandaj ja vlen çdo lloj sakrifice për të hyrë në këtë mbretëri. Le të flasim për një tjetër pyetje. Çfarë është vdekja?
Patjetër që kur themi çfarë është vdekja, vdekja është ndarja e shpirtit nga trupit, por duhet dim se ka dy lloj vdekjes. Është vdekja e përkohshme dhe vdekja e përjetshme. E përkohshme është ajo që ne dim, që ne shikojmë, është vdekja e trupit, pra ndarja e shpirtit nga trupi. Trupi i dorëzohet prishjes, sepse dhe është dhe në dhe do shkojë. Kështu e thot edhe Kishtari. Trupi i dheshëm do të kthehet në dhe, nga u formua dhe shpirti do kthehet Perëndis që e krijoi. Pra, kur vdes një njeri, trupi ndahet nga shpirti, trupi shkon në dhe, se në dhe, se dhe është, kurse shpirti që është një tjetër substancë që banon, jeton brenda trupit, do të shkëputet nga trupi dhe do të shkojë për t'u paraqitur përpara Perëndis, për t'u gjykuar dhe të vendosen në një gjendje, në një vend, për të pritur a ngjalljen e të vdekurve ose ardhin e dytë të Zotit. Por kemi edhe një vdekje tjetër, kemi vdekjen e përjetshme. Kjo është vdekja shpirtërore, pra është ndarja përfundimtare e shpirtit nga Perëndia dhe dënimi i pafundëm i këtij shpirti në ferr. Për këtë vdekje na thot Shën Grigor dialogu, meqëse flasin thot për dy mënyra jetese, si rëdhim do të kemi edhe dy lloj vdekje. Tjetër gjë është të jetojmë për Perëndin, do me thëmë brenda në lumërim, dhe tjetër është të jetojmë pikërisht, ashtu si kryuam dhe gatuam, do me thëmë thjesht dhe vetëm si qënje të gjalla. Pra shpirti është saj i vdekshëm, po aq edhe i pavdekshëm. I vdekshëm është kur umbet jetën e lumëtur, i pavdekshëm është kur jeton shpirtërisht. Ekzistencën e ti fizike, thotë, sigurisht, nuk mund ta humbas kur dhe as kur të gjykohet në vdekje të përjetshme, sepse në këtë gjendje humbet vetëm jetën e lumtur, por jo ekzistencën e tij. Kjo na lejon të arrijmë në konkluzionin e vdekjes së pavdekshme, të azgjësimit të pazgjësueshëm dhe të fundit të pafundëm. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të kuptojmë se njeriu në shpirtin e tij është i pavdekshëm, por çështja është se vdekja e dytë ose vdekja e përjetshme është kur njeriu shpirtërisht do ndahet nga Perëndia. Dhe në ngjalljen e të vdekur do të ngjallen të gjithë njerëzit, edhe të drejtët dhe mëkatarët. Pra shpirtrat e trupat do bashkohen bashkë sepse vetëm atëherë mund të quhet njeriu njeri. Por çështja është se në gjykimin përfundimtar që do bëj Zoti, ata që do gjenden të denjë për mbretërinë e Zotit, në shpirtin e trup do hyjnë në jetën e përjetshme. Dhe nuk do gëzohet dhe lumturohet vetëm shpirti, por edhe trupi që është bashkëpunëtori i shpirtit në këtë jetë. Por në vdekjen e përjetshme, jo në azgjësimin, por në mungesën e lumturisë së përjetshme, në mundimin e përjetshme do të vuajë edhe shpirti, edhe trupi. Dhe kjo quhet vdekja e dytë. Një pyetje është: a gjykohet me njëherë shpirti pas daljes nga trupi? Po. Pas vdekjes trupore që ne thamë edhe më sipër, kemi ndarjen e shpirtit nga trupi dhe me njëherë bëhet një gjykim që quhet i pjesëm ose i përkohshëm. Atëherë Perëndia gjykon shpirtin nëse është i drejtë e vendos në një gjendje që të parshëjojë përajsën dhe nëse është në një gjendje mëkatare e vendos në një gjendje i cili pret mundimet e ferrit. Prandaj kemi këtë gjykim që quhet si thash i përkohshëm dhe i pjesëm dhe shpirtrat presin ardhjen e dytë të Krishtit. Në ardhjen e dytë të Krishtit kemi një tjetër gjykim, është gjykimi përfundimtar, sepse njeriu do gjykohet jo vetëm me shpirt, që gjykohet mbas vdekjes së parë, por do gjykohet me shpirt edhe me trup. Dhe ky do jetë gjykimi përfundimtar i njeriu. Realitetin e gjykimit të pjesëm na zbulohet edhe në shkrimin e shenjtë. Tek apostulli Pavli në letrën e dedikuar Hebrejve ne lexojmë: njerëzit njerë vdesin dhe më vonë gjykohen nga Perëndia. Pra, ata vdesin, para gjykohen dhe pastaj kemi një gjykim përfundimtar nga Perëndia që është, siç thash, në ardhmën e dytë të Zotit. Në shëmbulltyrën e të pasurve Lazarit, na treguohet se shpirtrat si të pasurit që ishte në botën e të vdekurve ose në hadë dhe shpirti Lazarit që ishte në gjitë Abrahamit, ishin shpirtrat të ndjeshëm, pra ishin shpirtrat të cilët ishin të ndërgjeshëm për atë çfarë ata po parashionin, pra gëzimin e parajsës që e parashionte Lazari dhe hidhërimin e ferit që e vuante i pasuri. Një tjetër pyetje është cilat ishin pasojat e mëkatit stërgjëshor. Siç dim, njeriu u krijua sipas ikonës së Perëndisë, e kemi te libri i Zanafillës, kjo do thotë se në shpirtin njerëzor kemi
atributet të Perëndisë. Domethënë, njeriu është një qenie mendore, e lirë, krijuese, e avë për të dashur, e avë për të drejtuar. Gjithashtu njeriu u krijua sipas ngjashmërisë së Perëndisë. Kjo do thotë se i u dha mundësia, duke përdorur dhuratat sipas ikonës, të arrinë në hynizim, pra të bëhet i ngjashëm me Perëndinë. Dhe për t'i dalë mban këtij destinacioni, njeriu u krijua nga Perëndia me një sër dhurata shpirtërore, zotërimin mbi natyrën, pa pasionshmërinë, pa vdekësinë e trupit, por dhe të shpirtit që është një substancë pavdekshme. Drejtësinë e vullnetit, të gjitha këto ishin atribute që Zoti i dha njeriu dhe dhurata shpirtërore që vinë nga Shpirti I Shenjtë që njeriu të përmbushte atë që ne I themi sipas ngjashmërisë. Mëkatet të gjyshorë që ishte një aksident në jetën njerëzore që erdhi për shkak të zilisë së djallit, e rrësoi dhe prishi atë që është sipas ikonës. Kështu mendja dhe vullneti I njeriu I cili ishte drejtuar nga Perëndia dhe në gjërat hyjnore u kthyen përkatësisht në gjërat materiale ku njeriu bëri ato idhuj ose në të keqen ku njeriu kredhi mëkatin. Natyra njerëzore u zhvesh nga dhuntit ose dhuratat shpirtërore me cilën e kishte pajisur Perëndia që ai të arrinte në ngjashmëri me Perëndinë. Trupi njerëzore humbi pavdekësinë, shpirti u sundua nga vrudhet e çrregullta dhe nga pasionet, u ndërpre ajo shoqëri harmonike e lirshme, spontante e njeriut me krijuesin dhe u trondi dhe marrëdhënia e njeriut me njeriun, Adamit dhe Evës, por dhe njeriut me krijesën. Ndose krijesa nuk mori pjesë në mëkatin stëgjëshor, prap, me qënë se krijesa ishte krijuar për njeriun, edhe ajo pasojë dhe ajo vuajti pasojat e mëkatit stëgjëshor. Ashtu si që thotë dhe apostull Pavli letrën drejtuar Romakëve, dhe krijesa lëngon, duke pritur është faqen e bijve të Perëndisë ose atë që ne themi ngjalljen e të vdekurve. Sa për si pas ikonës, kisha e në ortodokse, thekson se pavarësisht se njeriu ran në mëkatin filestar ose në mëkatin stëgjëshor, ajo nuk u shkatrua plotësisht. Kështu pra njeriu pas rënies nuk është shpirtërisht i vdekur dhe I pandjeshëm. Duke mbetur ikonë e Perëndisë, qoftë me një shkëlqim të zbet, përsëri njeriu ka brenda vetes tij fuqi nga Perëndia dhe ai mund të drejtohet dhe të kontrollohet nga ndërgjegja që është zëri I Perëndisë brenda njerëzit, të ketë mall për një adhë më të mirë, pra të ketë mall për parajsën, ta kërkojë Perëndin dhe gjërat qellore. Prandaj e shikojmë edhe në dhjetën e vjetër, pavarësisht se njerëzit nuk e kishte marrë hirën në Shpirtin e Shenjtë siç e morën dhjetën e re me ardhjën e Krishtit dhe zbritjen e Shpirtit e Shenjtë mbi apostujt, përsëri njerëzit bënin vepra të mira bamirësie dhe e kërkonin dhe e gjenin Perëndin. Por ne dim se mëkati stëgjëshor, I cili trashëgohet të gjithë njerëzit që vinë nga fara e Adamit, largohet nga njeriu vetëm me anë të pagëzimit. Pra, një njeri që është I papagëzuar, sikur mos ketë mëkate personale, ai ka mëkatin stëgjëshor. Dhe vetëm duke pasur mëkatin stëgjëshor, ai nuk mund të hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Prandaj është shumë e rëndësishme edhe pagëzimi I foshnjave. Prandaj në traditën tonë të krishterë ortodokse, foshnja që mbush 8 ditë ose 40 ditë duhet patjetër të pagëzohet. Nëse fatkeqësisht vdes një fëmijë ose një foshnjë mbas 40 ditësh, nuk hyn në mbretërinë e Perëndisë, kalon në disa procese. Dhe prandaj nuk duhet t'i privojmë fëmijët nga pagëzimi. Është një gjë shumë e gabuar, e kemi thënë dhe kur kemi folur për pagëzimin, që prindrit bëjnë shumë gabim që shtyn pagëzimin e fëmijëve të tyre. Sepse vdekja dhe mund t'i marrë ata fëmijë për shkak të pabesisë dhe pa ndërgjeshmërisë së prindërve tyre dhe kjo është një dëm I madh për fëmijët e tyre që e vuajnë për shkak të prindërve tyre të papërgjeshëm dhe të pabesë që nuk I binden mësimit të kishës sonë ortodokse. Një pyetje është çfarë na bën neve që kemi një boshllëk në shpirt dhe është ajo pyetje që neve ja bëjmë vetes. Pse po më ndodh kështu? Pse kam një boshllëk brenda vetes time? Njerëzit e sotëm vuajnë dhe pësojnë shumë nga që ata duan që ti duan të tjerët,
por nuk japin dashuri tek të tjerët. Kjo krijon një lloj boshlloku, një lloj vakumi brenda shpirtit të tyre. Prandaj ata nuk janë asnjëherë të përmbushur dhe të kënaqur. Por kush është antidota e kësaj gjendje psikologjike e boshlliku shpirtëror? Zoti thotë, doni njëri tjetrin, madje dhe armiqtuaj. Pra, në vend që neve të kërkojmë dashurinë nga të tjerët, ne duhet t'japim dashurinë nga të tjerëve. Dhe kjo bën që ne shlirohemi nga vetvetja, nga një dashuri e sëmurë për veten. Prandaj nuk duhet bëhemi merak sa na duan të tjerët, por se sa i duam ne të tjerët në Krishtin, ashtu si Zoti na thotë, doni të tjerë ashtu siç unë ju desha juve. Në qoftë se ne duam me të vërtet, atëherë funksionojmë si një qenie shpirtërore e krijuar sipas ikonës dhe ngjashmërinë e Perëndisë dhe atëherë neve mbushemi me hirin e shpirtit të shenjtë dhe jemi të përmbushur me dashuri dhe nuk kemi nevojë ose nuk kemi probleme pse të tjerë nuk na duan. Prandaj të dashur më Krishtin, në qoftë se ne duam të shlirohemi nga ky boshllok që ndjejmë brenda vetes, është duke dashur të tjerët. Duke dashur të tjerët, ti do Perëndin. Dhe duke dashur Perëndin, Perëndia është me ty, dhe kur Perëndia është me ty, të gjitha gjërat janë të tua. Një pyetje që patjetër ka nevojë për një përgjigje është si shndrohet buka dhe vera gjatë liturgjisë synore në trup dhe në gjak të Krishtit. Ne të Krishterë Ortodoks kemi traditën sipas mësimit të Zotit dhe të apostujve që sa që kryet liturgjia hyrnore, sidomos ditën e diel, ne të çojmë bukë edhe verë. Buka dhe verë merren nga priftërinë, të cilët i marrin këto dhe i afrojnë përpara Zotit dhe me një lutje të veçantë që quhet lutja drejtuar shpirtit të shenjtë, epiklisis, këto shndrohen në trup dhe në gjak të Krishtit. Gjithë mesha hyrnore që ne bëjmë ose liturgjia hyrnore është që të kryet misteri më i madh në kishën tonë ortodokse. Pra buka dhe vera të shëndorë në trup dhe një gjak të Krishtit. Pse? Sepse vetë Zoti në darkën e mistike, para se ai të shkonte të kryzoi, mori gjithë nxënësit e tij në atë darkë dhe mori bukën e theu dhe tha, merrni hani, ky është trupi im. Pastaj mori potirin me verë, e bekoi dhe tha, merrni dhe pini prej këtij, ky është gjaku im. Pra, ai nuk tha, merrni hani, ky është si trupi im, ose merrni pini, ky është si gjaku im. Pra, këtu nuk kemi thjesht një fjalë retorike ose një simbol. Pra, këtu kemi fjalë të drejtë për drejta, me kuptim literal. Ky është trupi im, ky është gjaku im. Prandaj, Zoti tha, bëjni këtë në përkujtimin tim. Dhe apostujt e bën këtë në përkujtimin e Krishtit dhe apostujt të ja lanë kishës. Në çdo liturgji hyjnore, kemi atë thirrjen e Shpirtit Shenjtë, siç e thash më përpara, dhe Shpirti Shenjtë është ai që kryen transformimin e dhuratave të bukës dhe verës në trup dhe në gjak të Krishtit dhe kjo jepet besimtare për kungim. Prandaj të dashur më Krishtin, kur neve shkojmë kungohemi, sipas përgatitjes që kemi, pra me frikë, besë dhe dashuri dhe me një agjërim të plotë, ne nuk marrim thjesht bukë edhe verë, por marrim trup dhe gjak të Krishtit, sepse ne besojmë në fjalët që tha Zoti, merrni hani, ky është trupi im, merrni pini, ky është gjaku im. Prandaj kisha jonë ortodokse i qëndron besnik asaj çfarë bëri Zoti, asaj çfarë na transmetuan apostujt dhe kisha ortodokse beson se në potir është trupi dhe gjaku i Krishtit. Dhe sa që ne kungojmë ne bëjmë një bashkim unik me Zotin dhe është nga misteri më të mëdha që mendja njerëzore nuk mund të arrit dot ta deshifrojë, por ne e besojmë. Dhe në momentin që neve kungojmë me trupin dhe gjakun e Krishtit, bëhemi krishterë, bëhemi si Krishti. Prandaj, të dashur më Krishti, në kishën tonë ortodokse kemi traditë që kungojemi me një potir edhe me një lup. Dhe kisha ortodokse i qëndron strikt saj tradite dhe pavarësisht se shpeshherë është akuzuar si mund të jetë shkaktare e sëmundjeve epidemike e tjera e tjera, prap kisha nuk e ka ndryshuar këtë traditë. Sepse aty ku është trupi dhe gjaku i Krishtit, atë vetë Krishti. Dhe ne dim që Krishti është armiku i sëmundjes, a i shëron dhe çdo sëmundje dhe sëmundjet infektive dhe ngjallë dhe të vdekur. Kështu që atje nuk mund të ketë mikrob, nuk mund të ketë infekcion, nuk mund të ketë sëmundje. Prandaj, kur nuk mund të hapet sëmundja duke u kunguar me një potir edhe me një lup. Madje sa herë që dikush kungohet me trupin dhe me gjakun e Krishtit,
jo vetëm jepet ndjesa e mëkateve, por shërimi I shpirtit edhe I trupit dhe është, si them ku ngata në kishën tonë ortodokse, është misteri I fundit që ne marrim para se largojmë nga kjo jetë, duke pasur Krishtin me vete, ne shkojmë të takojmë Krishtin në mbretërinë e qiellit. Dhe një pyetje është, a është mëkat I rënd betimi I rem? Patjetër që betimi I rem është mëkat, sepse Zoti na ka thënë, mos u betoni as për qiell, as për tokë, as për kokën tuaj, as për Jeruzalemin, as për qiellin, as për tempullin. Sepse është mirë të thoni po, po, jo, jo, të tjera vijnë nga djalli. Por betimi I rem aq më tepër kur merret edhe emri I Zotit si dëshmitar dhe ky është një betim I gënjeshtër, është një gjë shumë e dënueshme sepse emri I Perëndis merret për të mbuluar gënjeshtrën e cila vjen nga djalli. Në shumë çështje gjyqësore, betimi është, si them, mjeti I fundit I vetë zbulimit të së vërtetës dhe I dhënjes së drejtësisë. Çdo betim I rrem zmbrapset të vërtetën dhe mbasaj sundon padrejtësia dhe ka pasoja të rënda për personat të cilët e thonë këtë betim të rrem, jo vetëm thjesht për veten e tyre, po ndaj të tjerëve, sepse ata të padrejtin e bëjnë të drejtë dhe të pafajshmin e bëjnë fajtor. Prandaj duhet kemi kujdes nga betimi që bëjmë, sidomos në çështje gjyqësore, dhe është një tradit në krishterimin ortodoks, betimi mbi ungjill. Kjo ka qenë një tradit në raste kur nuk zgjidheshin çështjet e vështira, atëherë merre ungjill dhe betoheshin në ungjill. Dhe kishte raste kur njerëzit e pabes betoheshin mbi ungjill, duke thënë gënjeshtra, ata e pësonin dhe dënoheshin. Prandaj të bëjmë kujdes, betimi nuk duhet, por kur bëhet duhet jeti drejt dhe kur bëhet I padrejt, a I merë dëshkimin e merituar. Çfarë është krenaria? Krenaria është ndjenja e mbivlerësimit të vetës dhe e ulljes të tjerëve. Ideja e madhe se që ka dikush për veten e vetë, dhe krenaria ka një identitet ose si them ajo ngjan me fariseizmin, me egoizmin, lavdin e kot, mendje mallësin, kryeneqësin, të pëlqyerit e vetes. Krenaria thot I urti Sirak është e urryer nga Perëndia dhe nga njerëzit. Kjo është arsyeja e parë largimit të njerëzit nga Zoti dhe burimi I çdo paullësie. Shën Joani I shkallës, me ky at I shenjtë dhe I urtë, thot Udhëse dhe nëna e tërë të këqijave është krenaria. Realisht, prej saj lind çdo mëkat dhe prej saj vjen çdo rënje, dëshira për të dominuar, inati, individualizmi, përbuzja e të tjerëve, urrejtja e korrigjimit, gjykimi, shpifja, zilia, kujtimi së keqes, hipokrizia, mos minjoja, mos bindja, zëmërimi, mungesa e dëmshurisë, blasfemia, herezia, ateizmi. Pra gjitha këto qija, si na thot dhe shën Joani I shkallës, na vinë për shkak të krenarisë. Të dashur më Krishtin, krenaria është një sëmundje që ne trashëgojmë nga mëkati stëgjëshor, është një virus brenda shpirtit ton, I cili kultivohet në jetën ton, prandaj neve duhet ta luftojmë krenarinë dhe antidota e krenarisë është përulësia. Prandaj duhet të kemi kujdes, të gjithë e kemi deri diku këtë virus, diska më shumë, disa më pak, dhe të gjithë duhet ta luftojmë duke ju kundërvon krenarisë me përurësinë e Krishtit. Një pyetje është çfarë është durimi I krishterë? Çdo yllërim, çdo sprovë, çdo fatkeqësi që na vjen me lejen e Perëndisë, në mënyrë metaforike ne e quajmë kryq. Durimi I krishterë është që ta ngrejmë të kryq. Ai që nuk e ngre kryqin nuk është nxënës I Krishtit, e tha vetë Zoti. Dhe ai nuk ka vend në mbretërinë e Perëndisë. Apostull Pavli siguron, nëse durojmë bashkë me të, do të mbretërojmë dhe bashkë me të. Pra, është një kusht të durojmë që të mbretërojmë. Të gjithën gjëna thot dhe Apostull Jakovi në letrën e tij. Lum njeriu që pranon me durim sprovat, sepse po t'i kalojë me sukses, do të fitojë çmimin e jetës së përjetshme që premtoi Perëndia për ata që e duan. Dhe vetë Zoti Jezu Krisht na tha, ai që do duroj deri në fund, ai do shpëtoj.
Një pyetje tjetër është pse duhet mundohen kaq shumë njerëzit për të siguruar mjetet e jetesës. Perëndia I tha Adamit stëratit ton pas shkeljes dhe dëbimit nga parajsa. Me djersën tënde do të hash bukën tënde, derisa të kthesh në tokë pra nga dole sepse dheje dhe në dhe do shkosh. Pra, mundimi që ne bëjmë për siguruar mjetet e jetesës është ndëshkim për mëkatin fillestar ose mëkatin shtygjëshor. Sepse për shkak të Adamit u dënuan të gjithë që të jetojmë me mundim në këtë jetë. Perëndia na dha ligjin, 6 ditë puno për siguruar mjetet e jetesës dhe la një ditë për pushim që siç dimë është dita e diel. Dhe apostu Pavli caktoi, ai që nuk do të punoj, as të mohos, haj fare. Vet ai u bë shembull I shkëlqyer I mundimit, jo vetëm për misionin e tij apostolik, por edhe për jetën e tij për siguruar të mirat materiale për veten dhe për bashkëpunëtorët e tij. Shikoni çfarë thotë. A nuk e dini, u thoshte preferimve të Efesit, se për nevojat e mia dhe të shoqëruesve të mi kam punuar me këto duar? Në çdo mënyrë ju dha shembullin se duhet të punoni rënd. Mundohemi që jetojmë duke punuar me duart tona, u shkruan te Korintasve apostulli Pali. Përsëri ai thot, nuk I ra maskujt në qafë që të na ushqente, por punuam ditë e natë me mundim dhe lodhje që të mos bëhemi barë për asnjë. Prandaj të dashur më Krishtin, ne duhet të punojmë me mundim për siguruar të mirën materiale në mënyrë të ndershme për veten, familjarët tanë. Dhe për njerëzit në nevojë. Por Perëndia e lejoi mundimin si një pedagogji, sepse duke munduar ndërgjësohemi për dobësitë tona dhe kërkojmë ndihmën e Perëndisë të gjithfuqishëm, e përulim trupin dhe bashkë me të përulim edhe shpirtin, sipas Ava Dorotheu që thotë, mundimi dhe përulësia kanë lidhje të ngushtë me njëri-tjetrin. Prandaj edhe Davidi I lutej Zotit te Psalmi, shi përulësinë time dhe mundimin tim dhe fali gjithë mëkatet. E mia. Të dashur më Krishtin, në këtë jetë do kemi mundim, por do ta përballojmë sepse ky mundim nuk do të jetë I përjetshëm, është I përkohshëm. Ky mundim në këtë jetë, siç thash, është pedagogjik dhe mbasi të mundohemi për një punë të ndershme, Perëndia na ka premtuar një pushim të përjetshëm. Prandaj le ta ngrejmë kryqin ton, le të mundohemi për një punë të ndershme, le të durojmë deri në fund sepse Perëndia do të na shpërblejë. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miropafshim.